Kotoshtylla në fshatin Mihaliç të Vushtrisë janë kthyer në shqetësim për banorët. Kretë kjo për shkak të vjetërsisë së tyre me që të njëjtat janë vendosur që nga vitet e 60-ta. Si që mund të shini këtu pas meje, këtu shtylla elektrike të dëmtuara janë që nga vitit e 60-ta, kushdoherë kur ka erëra të forta apo reshje të shiut, energjia elektrike ndalet në këtë zonë. Banorët thonë se janë lodhur nga ndërprirjet e vazhdueshme të energjisë duke shtuar se çdoherë ndjehen të rrezikuar nga këtu shtylla të vjetra. Banori Gjafer Ahmetin nga kyfshat ka treguar se për problemi në fjali janë drituar disa herkecit, por që si pasi askush nga kjo kompani nuk është interesuar për të zgjidhur problemin. Probleme me rrymë kemi, jo vetëm para lufte, po edhe pas luftes, edhe shtyllat, edhe telat e më prej vitev 60-ta, muat her kur për hertë por ka orë rrymë këto. Gjithër kemi bo ankesa, kemi bo kërkesa, është kërkesa e shtatë, që e kemi bo për nërimin e shtyllov, për nërimin e telav, asë njëherë nuk kemi hasë në mirë kuptim me ta. Ndërsa nga kecë për kanal djetë kanë më huar të mos e kenë mirë mbajtur rjetin elektrik shpërndarës në këtë fshatë. Kecë ka mirë mbajtur regulisht rjetin elektrik shpërndarës në zonën e fjallë. Ekipet e kecë do të dali në vend për të verifikuar gjendjen dhe varësisht nga nevoja edhe do të veprohet, me qëllim që konsumatorët tanë aty të kenë furnizim të qëndrueshëm. Rjeti elektrik shpërndarës do të vazhdoj të mirë mbajtë deri në miratimin e planit investiv. Përveç shtyllave të vjetëruara elektrike, banorët e fshatit Mihaliç janë në hall edhe me rrugët e pasfaltuara të cilat kthehen në baltë dhe bëhen të pakalueshme sa herë që ka reshje shiu.